Po e dëgjojmë shpesht përmendet këto kohët e fundit të fjalshi rendi i ri botëror, por teksa e përdorim rëndom në për studio, ku shpesh herë e përkthyer nga goja e liderve si Putin apo Xi Jinping, apo edhe me Biden e me radhë, e thënë në kontekste të ndryshme nga Macron apo Scholz, apo edhe nga Zelenski pa përmendur këtu liderët e Izraelit pas konfliktit të ri atje. Ky tokë fjalësh po kalon si pa u vënë re në fakt në cilin kontekst po përdoret, dhe paralel me të, kemi vatra zjarre shumë pranë Europës tradicionale, pra jo që na intereson më shumë të është Kosova, dhe situata e saj ende në tehtë briskut, dhe ky brisk në fakt kalon her në duart e aleatëve, her në duart e kundërshtarve. Kësaj here kemi botën ruse, përfshi këtu edhe Vučićin që nuk ngurojnë të thonë se po presim konflikte të reja në Ballkan dhe kryesisht në Bosnjë dhe në Kosovë, por pse, nga kush, dhe kush e di me kaj shumë siguri. Ne do të bisedojmë me ekspertin e sigurisë dhe njohës të marrëdhënieve ndërkombëtare, zotin Bedri Elezi, për këtë situatë të re në arenën botërore, ku natyrisht në Ballkani është fuqia e barutit. Përshëndet, zotin Elezi. Përshëndetje. Fillimisht nga deklarata e Macron që nuk ka rrezik për konflikt në Ballkan, te Stoltenberg që thotë se indicjet e dhunshme në veri të Kosovës na kujtuan rrezikun e një konflikti shumë të madh që mund të shpërthejë. Çfarë ndryshoi? Në fakt, neve sot edhe të zyrtarisht mund të themi se kishim një konfirmim nga ana e NATO-s, përkatësisht nga shtepi i saj se forcat ushtarake serbe janë afër kupirit me Kosovën dhe nikotisht këto forca prodhojnë një siguri. Në fjalimin e tij ai tha se forcat ushtarake të cilat Serbia ka sjellur buz kupirit nuk i kontribuojnë sigurisë, me çka nuk kupton se thot se këto forca janë faktori destabilizimit situatës të sigurisë. Dhe sidomos kur marrim për arsye edhe deklarimet e fundit që ka pasur nga presidenti i Ukrainës Zelenski, i cili e paralajmëroi se mund të kemi një eskalim situatës të sigurisë nga se Rusia po bën përpjekje për ta vënë zjarrin në Ballkan, dhe nikosisht neve kemi paralajmëruar në vazhdimësi se ka dy baza ushtarake serbe në afër veriut të Mitrovicës, përkatësisht në Serbi, dikon 20 km në afërsi të kufijit me Kosovën, ku të shohet se dikon rreth 300 qytetarë serb të rritur, të moshës së rritur, janë dy trajnime ushtarake me qëllime që të njëjtit të futen në Kosovë për të kryer veprime të dhunshme. Madje, këta persona të cilët janë rekrutuar të fundi, dyshohet se marrin një pagë nga 1.000 deri në 5.000 euro, mbarësisht nga pozita apo nga pozicionit që ata kanë marrë për të kryer në Kosovë. Nikosisht mund të themi se shërbimet sekrete të vendeve partnere të Bliku Kosovës, edhe në raportet e tyre konfidenciale apo sekrete, kanë alarmuar Prishtinën zyrtare se ekziston rreziku që Rusia, përmes satelitit të saj Serbisë dhe trupave apo personave të cilët i kontrollojnë në mënyrë drejt për drejt, dyshohet se po organizon një sulm të ri, sikurse ai datës 24, dhe mbështetet në faktin se tani më personat të cilët kishin kryer sulm dhe udhëheqësi i tyre Radojičić janë të lirë dhe të njëjtit dyshohet se janë duke riorganizuar, dhe kjo do të ndodhë në rast të Kosova, nuk do të caktoj datën e mbajtjes së sjelljeve, nuk do të ketë prosperim në themelimin e asociacionit, dhe se këta serb të cilët janë mirë të organizuar dhe të armatosur do të hynë në Kosovë për të mbrojtur interesat e qytetarëve serb apo për të çliruar, siç thonë ata, qytetarët serb nga rrëshimi i Prishtinës. Këto deklarata i kemi parë edhe në media, madje janë edhe pjesë të raporteve të shërbimeve sekrete të ndryshme që janë partnerë dhe miqë të sigurisë në përgjithësi në Ballkan.